Një ditë para sfidës së kthimit ndaj skuadrës ukrainase Vorskla Krakiv 2, në kampin Shkodran ka optimizëm për të dalë me sukses dhe për të arritur fazën e grupeve. Menaxheri i ekipit të Vllaznisë së Femrave, Oliver Matia, tha se ekipi Shkodran tashmë Cipritës I ka marrë të gjitha masat që ndeshjet të shkojnë në mënyrën e duhur. Na mundu me çka pas mundësi që më organizojnë ndeshjen në mënyrën më të mirë të mundshme, po ashtu edhe nga ana tifozërisë na mundu me shpërndar ftesa sa më shumë të përfshijë shkollat, gjimnazet dhe çdo objekt tjetër kulturor dhe shpresojmë që të numri I tifozërisë të jetë po aq shumë sa ndeshjen e parë. Sigurisht që ne presim kualifikimin, duke pa atë punën që ne kena bërë deri në këtë moment, po ashtu edhe analizën që kena bërë ekipit kundërshtar, kena më shumë informacion për to, edhe shpresojmë që të arrisim qëllimin ton, pra kualifikimin. Të bindura për kualifikim janë dhe dy lojtarët e skuadrës Shkodrane. Well, obviously it's a very important match for... Jam shumë emocionuar si për qytetin, po ashtu dhe për ekipin që është në këtë fazë dhe shpresojmë të arrim të kualifikohemi. Ekipi I Vllaznisë luan një futboll ndryshe prej futbollit që luhet në Amerikë, në mënyrë më profesionale dhe më teknike, po ambientohem me ekipin. Mendoj se kemi shanset e njëjta si kundërshtari për të kualifikuar. Edhe pse në ndeshjen e parë kam pasur mundësi të luaj, por që stafi ka menduar më mirë që të mos rrezikojmë dhe të jemi 100% në lojën e dytë. Është pak zërë me e pa prej jashtë dhe mos me e pas mundësin me një mu ekipit prej në fushën e lojës, por që Vllaznia ka lojtarë të bollshme të cilën nuk mundën me e vrejt mungesën e asnjënës nëse nuk luan. Unë personalisht nuk kam dëshirë me jep një mendim përfundimtar, por që shpresoj që të bëjmë të gjitha ato gjëra që I kena bën stërvitje dhe që ndeshjat shkoj në mënyrën më të mirë të mundshme, pra të mos kemi nevojë për vazhdim ose penalti, por të fitojmë në 90 minutën e rregullt. Sfida parë mes Vllaznisë dhe Vorskla Krakiv 2 në kuadrët e fazës play-off të UEFA Women Champions League e luetur po në Shkodër ka përfunduar në barazim 1-1 në sfidën e kthimit që do luhet të mërkurën 27 shtatorit në ora 16:00 në Loro Boriqi. Do të kërkohet vetëm fitoria për të arritur një rezultat historik për ekipin Shkodran.